se Zoti në ndër të kësaj nate zbriti një sure, se Allahu në këtë nat zbriti Kur'anin, se adhurimet në këtë nat janë shumë më shumë të vlerësuara se sa 1000 muaj, po të bëheshin pa pushim, dhe se në këtë nat shkruhet fati vjetor i njerëzve. Dhe se në këtë nat me lajket e qiellit zbresin tokë dhe s'ka vend bosh në tokë as sa maja gishtit. Mbushet toka me lajket e Allahut. E ai njeri që e kalon natën e Kadrit me lutje, me dua, me adhurim, Zoti do t'ia falë gjitha gjunahet.